Më mirë ëma se e bia, njihoni me mamin super yll të Olimpias. Këngëtare bukuroshe e Xing Mermalin, Olimpias Malaj, ka tërhequr shumë vëmendje kohë të fundit me foto nga pushimet kur tregonte trupin në super formë me rroba banjo. Mirë po mbrëmjen e ndjeshme, të gjithë vëmendjes Olimpias ja mori ëma, nga e cila këngëtarja duket se ka trashëguar bukurinë. Mamaja e Olimpias, përveç se duket shumë e re, është edhe shumë moderne. Si që shini në fotot e postura nga Olimpia, mamaja saj pozon kratë bijave, sikur të treja janë të motra. Në disa fotot e tjera, Olimpia na ka prezantuar edhe me tatin dhe familja tyre duket shumë e bukur.